çuar dokumentat, e kemi deklaruar në KQZ. Pra dhe kjo çështje është e shteruar, e ezauruar. E di kush problemi tani. Se do t'i marrim se çfarë thuhet, edhe të themi pse thuhet. Shiko çfarë thuhet. Thuhet lidhje ruse. Dëgjoj pak. Jo, thuhet e do kthem tani te lidhje ruse. Sqaroj një shifrën pastaj. Shifra që i keni paguar ju Nik Muzin, për çfarë konsistonte? Si për çfarë? Për çfarë lloj asaj? Për shërbimet që specifikohen kontratë, për të ndihmuar, për të ndërgjegjësuar administratën e re amerikane për problemin e zgjedhjeve të lira dhe ndërkohë ju jepni 25.000 dollar në muaj dhe vetëm 20.000 dollar prej kësaj ka kushtuar vetëm bileta juaj për të qenë. S'është vërtet. Nita, nuk është e vërtetë. Nuk është e vërtetë. S'kam paguar asnjë cent. As lobusi juaj? Asnjë cent. Unë s'kam paguar asnjë cent. Po lobusi juaj ka paguar? Lobusi ka ndërmarr aktivitetet që ai ka ndërmarr, po në dijenin time. Po, sepse lobusi do të fuste, jo ti. Jo, fal një sekondë tani. Se çfarë ka bërë lobusi dhe si e ka bërë lobusi, e ka bërë ai. Partia Demokratike nuk ka paguar asnjë cent në kundërshtim me ligjin amerikan. Po jo, në kundërshtim me ligjin amerikan s'ka, sepse fundraising është legal në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Jo, jo, s'është. Unë po ju pyes ju moralisht, a keni paguar ju si Partia Demokratike 20.000 dollar përmes lobusit për të marrë një foto me mbaro pyetjet dhe pastaj flas. Ky është pyetja. Jo, nuk keni paguar asgjë, asnjë cent. Po atëherë çfarë lobimi ka bërë ai për këto 50.000 dollarë? Sapo lexuat një pjesë aty, ka dhënë në Breitbart News. Shikoj. Sapo i lexuat një pjesë.